Bashkëti i Tiranës ka bërë të ditur se tani të gjithë banorët e zonës së ish kombinatit Josif Pashko do të kenë një rrugë kritikisht të re. Gjatë inspektimeve për përfundimin e rrugës, kryebashkiaku Velia i tha se ndërhyrja në segmentin midis kryqëzimit të ish kombinatit Josif Pashko te ish uzina Dinamo ka konsistuar në realizimin e rrjetit të rritur i sjelljes kanalizimeve, vendosjen e sistemit të ndriçimit, sinjalistikës, trotuare dhe gjelbrim. Ndërsa u shpreh se pas këtij investimi kjo zonë pritet të njohë një investim të rëndësishëm, siç është ai i stacionit të ri të trenit. Puna konkrete edhe në këtë ditë të nxehtë gushti është ky bypass, pra një lloj tangenciale që lidh disa zona informale të asaj që më përpara quhej zona Josif Pashkos ose shinat e trenit. Si shkoni, shinat e trenit janë këtu dhe presin investimin e radhës së qeverisë, e cila do ta sjellë trenin tek bulevardi i ri. Sot kemi në Tiranë rreth 100 kantiere të hapura. Angazhimi ynë është që derisa njerëzit të kthehen nga pushimet, shumica këtyre kantiereve të përfundojnë. Kryebashkiaku Velia gjatë fjalës së tij gjithashtu tha se falë sakrificës së 1600 punonjësve që janë çdo ditë në teren, qytetarët do të gjejnë një Tiranë edhe më të mirë kur të kthehen nga pushimet.